Dhjetra banor në zonën e Kodrës së Priftit protestuan këtë të martë për shembjen e banesave të tyre që preken nga projekti Unazës së Madhe të Tiranës. Ata thonë se nuk kanë rënë dakord as për bonusin e qiras dhe as për vlerën e shpronësimit. As jos na kthejnë përgjigje tamam. Na i kthejnë përgjigjen tamam. Ku të shkojmë me bonus qiraj? Unë sot jam pensioniste. Unë 10.000 lekë pension marr. Ndërtoj dot shtëpi unë. M'japi shtëpi, dua nuk dua qira, unë dua shtëpi. Fut kokën. Banorët shprehen se kanë pyetur përpara se të ndërtonin shtëpitë dhe se aty nuk ishte plan rrugë. Ndërsa prej më shumë se 10 vjetësh po presin për certifikatën e pronësisë. Letrat e legalizimit na u kthyen mbrapsht. Nuk legalizohet shtëpia. Po para se të ndërtonim kishte shtet edhe atëherë. Kishte? Pse na lan të ndërtonim shtëpinë? E bëm 3 katë shtëpi. Tani thot të shembet. Kam që në 97 na e kam ndërtuar shtëpinë. Pronare. E sot mua dashim thot ai nuk të bën thot legalizimi për arsye thot bie rruga. Tash ku do vete? Un jam 3 kuror në shtëpi. Ku do shkoj unë tash? Për 22 vjetësh çifti Denia jeton në këtë zonë. Shtëpia e tyre pritet të shembet dhe bazuar në këtë projekt i cili sipas tyre ka devijuar, këmba e urës do të bjerë pikërisht në banesën e tyre. Tash, po u shem kjo. Unë s'e mor veten më. Se në me pension që do bëjmë ne të dy. Kjo është 365 metra si tokë, kurse shtëpia është 364 nga 122 metra kati. Shumë keq. E zonja kësaj shtëpie thotë se kjo situati ka krijuar një stres të përditshëm. Kam kalu një tram të madhe kur e kam marrë vesh. Jam paralizu. Njëherë jam shqetësu shumë edhe kam qenë, kam dalë aty. Po të shi po e maj vetën jashtë masës se kam frikë se smuën. As në ka ardhë njëri, as kërkush. S'në ka ardhë njëri fare. Deri tani në zonën e Kodrës së Priftit nuk ka filluar procesi i shembjes së banesave. Në total janë 40 shtëpi që preken në këtë segment nga ndërtimi i Unazës së Madhe, projekt ky që parashikon edhe shembjen e qindra banesave të tjera në zonën e Laprakës dhe të Pashuqanit.